lironi fjalën në këto kushte. Kur e kam bërë? Kur? Kur? Ju lutem! Ministri i Jashtëm e ka fjalën për një pikë shumë të rëndësishme: informim mbi konkluzionet e Konferencës së 8-të Ndërqeveritare Shqipëri-Bashkim Europian, në kuadër të procesit të negociatave të anëtarësimit. Lironi, lironi foltoren! Tërheqje vëmendjeje për zotin Flamur Noka. Për t'u qetësuar ju? Kërkova 5 minuta pushim që të qetësoheshit. Për qetësim. Për qetësim. Për meditim. Ju lutem! Ju lutem, mos shkelni Rregulloren! Mos shkelni Rregulloren! Mos shkelni Rregulloren! Gishtin mos ma drejto mua asnjëherë! Uluni! Mos ma drejto, mos më drejto me gisht! Mos më drejto me gisht! Mos ma drejto gishtin! Uluni! Ju lutem, lironi foltoren! Kush jeni ju? Kush jeni ju që prishni seancën? Kush jeni ju që bllokoni foltoren? Ju lutem, uluni! Si mund të bërtisni për Rregulloren, ndërkohë që jeni ngritur të gjithë po prisni seancën? Zoti Noka, zoti Noka, seanca, seanca nuk është arenë gladiatorësh. Nuk është arenë gladiatorësh. Turpin mos ma trego mua, ju lutem uluni.